Partele shikues të Saranda Televizion, mirë se keni ardhur në edicionin informativ për ditën e sotme. Edhe pse mori dozën e parë të vaksinës në datën 11 janar, mjeku infeksionist Pëllumb Pipero ka rezultuar pozitiv ndaj COVID-19. Mjeku infeksionist Pëllumb Pipero është infektuar me COVID-19. Të martën rezultati i tij ka dalë pozitiv. 14 ditë pasi e ka marrë dozën e parë të vaksinës. Ai është në gjendje të mirë shëndetësore pasi janë shfaqur vetëm simptomat e lehta si dhe dhimbje koke. Infektimi i Piperos është rasti i parë në vendin tonë që një person infektohet me koronavirus pasi ka marrë dozën e parë të vaksinës. Deri më tani në Shqipëri janë vaksinuar rreth 500 persona, si mjek dhe infermier, si dhe kryeministri i vendit Edi Rama. Raste në Sarandë dhe 10 në Delvin janë regjistruar në 24 orët e fundit në zonën tonë. 24 orët e fundit në vendin tonë ka rezultuar pozitiv 876 qytetarë, po ashtu janë shëruar 503 qytetarë. Aktualisht në 4 spitalet COVID po trajtojnë 280 pacientë, 20 në terapi intensive, nga të cilë 7 pacientë janë të intubuar. Me gjithë përpjekjet e stafeve mjekësore, 7 qytetare kanë humbur betejën me COVID-19. 4 qytetarë nga Tirana, 1 qytetar nga Librazhdi, 1 qytetar nga Elbasani, 1 qytetar nga Lezhë, të moshave 57 deri në 87 vjeç. Raste pozitive të konfirmuara janë në këto bashki: 169 raste në Tiranë, 72 në Vlorë, 59 në Elbasan, 56 në Durrës, 45 në Kavaj, 33 në Shkodër, 28 në Sarandë, 26 në Kruj, Lesh, Kurbin, 22 raste në Fier, 19 në Kukës, 18 në Lushnje, Shijak, 17 në Berat, Kamës, Gramsh, 14 në Tepelem, 13 në Mirdit, 12 në Librazhd, 10 raste në Mat, Delvin, Dibër, Vor, 9 raste në Gjirokastër, Marsie Madhe, Patos, 8 në Vallën e Dejës, 7 në Korç, Pogradec, Uravaj, Kurore, Skrapar, 6 në Mallakastër, Peqin, 5 në Rogozhin, Tropoj, 4 në Divja, Kolonj, Kuçov, 3 rase në Has, Bel, Shprenjas, 1 rase në Përmet, Roskoveci, Marme, Maliaj dhe Kërcyr. Mëngjesin e sotëm është gjetur i pajet në hyrje të rrugës turizëm kanali Çukës një qytetari Sarandës. Një person i pajet është gjetur mëngjesin e sotëm nga kalimtarët në hyrjet e shiritores turizëm kanali Çukës në Sarandë. Paraprakisht bëhet me dije se trupi i pajet është i shitasit Andrea Gjoka. Si që shihet edhe nga pamjet, ky shitas është gjetur i pajet në anë të rrugës dhe më pas kalimtarët kanë njoftuar policinë e qytetit. Viktima është marrë me autoambulancë nga lagja nr. 1 e qytetit ku u gjet nga kalimtarët dhe është dërguar për në morgun e qytetit. Pritet që pas analizave detale dhe shkaku i vdekjes së Andrea Gjokës, nëse ka ndruar jetë për shkaqe natyrale apo shkaqe të tjera. Në një informacion paraprak nga policia së Sarandës për mediat bëhet me dije se sot rreth orës 6:30 të mëngjesit në lagja nr. 1 në Sarandë në rrugë është gjetur pa shenja jete shitasi Andrea Nino Gjoka, 52 vjeç, banues në Sarandë, i cili nga të dhënat e para dyshohet se ka ndruar jetë për shkaqe natyrale. Nga kryerja paraprake e trupit të tij nuk janë konstatuar shenja dhune apo dëmtime të tjera. Grupi hetimor ndodhet në vendngjarje dhe po punon për sqarimin e rrethanave të kësaj ngjarje. Ditën e nesërme në orën 14:30 do të zhvillohet mbledhja online e Këshillit Bashkiak të Sarandës.
Ditën e nesërme e premte me datë 29/2021 në orën 14:30 do të zhvillohet mbledhja e Këshillit Bashkiak të Sarandës nëpërmjet komunikimit online me këtë rendite. Informacion nga Bashkia mbi ecurinë e procesit të zbatimit të VKM-s 329 datë 22/5/2019. Për e vendim mbi dhënien e ndihmës ekonomike për periudhën 1 deri në 31 dhjetor 2020 me fondin 6% të bloskemës së ndihmës ekonomike. Projekt vendim mbi dhënien e ndihmës ekonomike nga të ardhurat e bashkisë së dhjetor 2020. Projekt vendim mbi miratimin e kriterieve të dhënies së ndihmës ekonomike nga fondi i kushtëzuar për bloskemën si dhe nga fondet e buxhetit vendor për vitin 2021. Projekt vendim saktësim e emri atësie mbi emri sipas vendimeve të Këshillit Bashkiak. Mbledhjet e komisioneve si Komisioni Ekonomisë dhe Financës, Komisioni Çështjeve Juridike, Rendit dhe Sigurisë Publike, Komisioni Urbanistikës, Planifikimit të Territorit dhe Infrastrukturës ka zhvilluar mbledhjet e tyre në datën 27 janar në orare të ndryshme.